الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دلمت إتكوين الله عز وجل صلوات وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. فلين زود جل وعلا نكت فيديو تشكرتر دوت مندوهم إيجا ta trajtojmë një pyetje, e cila pyetje shpesher bëhet nga vëllezërit dhe motrat tona. Normalisht që ne çdo çështje kemi mosur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E pyetja është çfarë të bëj besimtari dhe besimtareja pas namazit të sabahut. Duke ditur që namazi i sabahut ka vlerë të madhe, Allahu Azza wa Jall e ruan atë që e fal namazin e sabahut, pra besimtari duhet që pasi që e din ke vlerë të kujdeset për këtë namaz, nga se ka peshë të madhe, nga se Allahu Azza wa Jall e ruan atë cili e fal namazin e sabahut. Bile prej shenjeve të një fakut është, apo hipokriteve, është edhe sa ata janë për taks, edhe kanë ndëmbeli në dy namaze, sidomos kuraj verës bëhet në orët e vonat natës, edhe kur sabahu është herët në mëngjes. Këto dy namaze, pra kanë problem, ata që kanë, do më thonë, dyshime dhe kanë telashe me besimin e tyre Zotin e rujtë. Andaj, besimtari duhet të rujtë këtë namaz, mirë po, pasi që ta falë namazin e sabahut, çfarë duhet besimtari musliman me bu? Çështja e parë që na ka udhëzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thënë në hadithe të Tirmidhiut dhe hadithe të Hasan, thot men salla subha ma al jamaa, thot kush e fal namazin e sabahut me xhamat, thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu' ash-shams, dhe pastaj pasi ta fal namazin e sabahut qëndron xhami, e përmend Allahun Azza wa Jall, lexon Kur'an, bon dhikr, derisa lindet dielli. Thot pastaj qohet edhe i fal dy rekate. Në file vullnetare, ky person e ka shpërblimin sikurse me kry haxhin edhe umrën e plot. Pra tri herë përmendi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kane lehu ajr hajj au umra tamma. Ky person që e vepron një gjë të tillë, pra e ka shoblimin e plotë të kryerjes së haxhit dhe umrës. Mirë po, çfarë të bëjmë ne që jemi në përjetimin e kësaj epidemie, të privuar nga namazi me xhamat? I dërguar Allahu tha men salla subha ma'al jamaa thumma qa'ad, kush e fal sabahun me xhamat, pastaj ulet edhe përmend Allahun edhe kështu më radh. Dietarët kanë thënë që ai i cili nuk ka mundësi me fal namazin me xhamat, privohet, e ka mundësi që me arrit shpëmbëlimin e xhamatit ku? Në shtëpi. E zgjon familjen, gruan, e vlatët, prindërit, vllau nëse ka në shtëpi, motrën kështu më radh, i turbojnë edhe falin namazin bashkë me xhamat. Me shpresë në Allahun Azza wa Jall, pasi që s'kemi mundësi me arritë këtë xhami, është kështu gjendja. Me shpresë në Allahun që na ta marrë këtë problem. Përfundoi namazi, mos të zhdenxhemi dhe me shku me flet më njëherë të larguemi, të qëndrojmë ulur derisa, domthonë, të lindë dielli, të presim sa është e preferuar me prit, domthonë, tek ne tek me dhebion hanefi, 40 minuta, 45 minuta, të bëjmë dhikr gjatë asaj kohe ose të lexojmë Kur'an, pastaj të ngritemi, të falemi dy rekate ose domthon na file ose edhe të namazet të duhas, edhe pastaj domthon të kryejm çështjet tona. Çështja e dytë është besimtari musliman pas namazit sabahut duhet që me bëj dhikr Allahun Azza wa Jall. Me bëj dhikrin e mbrëmjes dhe mëngjesit. Se përket dhikrit të mbrëmjes së mëngjesit kemi tre lloje të njerëzve. Lloji i parë është nuk e përdorin këtë mos mbrojtëse prej të këqijave, dhikrin e mbrëmjes dhe mëngjesit. Fare se bojnë,
kategoria dy të njerëzve është e bojnë nga frika. Për shembull deri gjë se ka di që ka magji. Deri gjë se ka di që ka psysh, haset njerëzve, është i smut. Edhe si kanë men kur me bo dhikrin. Ose dhe me falë namazin. Ta që ka marrë vesh që jo ka, ju ka aktivizu magjia. Psysh apo qka ka kaplu këtë njëri, nga frika se mos për godet qytja shëtanit, ki edhe në gjumë e bon dhikrin për frikës. E bon dhikrin, qka fiton? Disa djetarë kanë thonë shpoblem nuk fiton, por isha ba e arrin mbrojtjën e Allah të zëgjën ato shka e konsinim. E të reta është kategoria ma mirë, ma lartë, isha ba imi për tyve, e bon dhikrin për tre shkaqe. E parë është shkaku i parë se në ka premtu Allah që a i cilë e përmend Zotin Gjellewala është mbrojtjën e Zotin ka shëtoni më kumë. E dyta është e praktikujmë sunetin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si i dërguar Allah të ka bo dhikrin e mbrojtjën e mëngjesit. Edhe e do më honë e treta që ka përfitojmë është me lejnë e Zotin Gjellewala Allahun në mbrojnë nëse i bojmë dhikret përmendit e Zotit posashme që i ka bo i dërguar Allah në këto raste. Kur mundet muslimani për bo dhikrin? Mundet me bo dhikrin me njëherë pas përfundimit e namazit të sabahut, pra sa i merë kohë gjysora 10 minuta, 15 minuta, më rëndësi është me përmend dhikrin, me përmend Allahun azza wa jalla, me bo dhikrin edhe me qenë në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Çështja tjetër është çfarë të bëjmë pas namazit sabahut? Ta shfrytëzojmë kohën. Ai i cili ka bo plan me kry një punë, me kry herët mëngjes. Ai i cili ka një plan me udhëtu herët mëngjes. Ai i cili ka plan me lexu herët mëngjes. Pse? Për shkak se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka bo dua dhe ka thënë Allahumma ij'al, pra o Zot, Allahumma ij'al al-baraka fi bukuri, do më li ummeti fi bukuri, o Zot, jepja bereqetin ummetit tem në orët e herta të mëngjesit. Nëse do shënon Allahumma ta bekua dije që ti po synon me marë, atë lezim me dhonë fryt në lezimin, atëre bërë këto, bëje këto mëngjes. Pse e fiton bereqetin, e praktikon sunetin e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Nëse dëshiron me kry punën dhe puna jote me u kry me lehtësi, me fitu shpëmbimin e Allahut azza wa jalla, bekimet i bëjnë në mëngjes. Se këtë dua e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shpeshher i gjejmë njerëz që janë të hershëm në kryerjen e punëve, i kryjnë punën flet edhe me sukses. Ata që janë neglizhent, i lojnë punët më vonë, i gjejmë që të tillë domethënë kanë dështime, domethënë gjatë kryjës së punëve. Pra, ky është një, pravësisht një udhëzim i shkurt në lidhje me atë se çfarë duhet të bëj besimtari musliman pas namazit të sabahut. E para për tyre ke, namazit sabahut është kohë e bekuar. Andaj po deshe, ta kërish punën me sukses, ta arritës synimin tëndë, ta bekuje Zoti punën tënde, atër bëje në mëngjes. E dyta është, pasi që jemi të privuar në gjami, me gjemat, ta falje në namazin e sabahut me gjemat në shtëpi me familje, të ulemi pas namazit të sabahut, ta përmend me Allahun Azza wa Jall, edhe t'i falim dy rekate pas perëndimit të diellit 40 minuta, 45 minuta, edhe ta fitojmë shpëmbimin e plotë e plot të kryerjes së umrës dhe haxhit. Edhe e treta, domethënë që e cekëm gjatë kësaj ligjërate është pra me bo dhikrin e mbrëmjes së mëngjesit. E para është e bojmë apo e qojmë amanetin vend Zotit Xhelaluhu, e dyta qojmë amanetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kush i qon këto dy amanete, wa fiullahu rasuluhu faqad faza fawzan adhima, kush i nënshtrohet Allahut azza wajel dhe pejgamberit të tij, ai ka korr një sukses dhe fitore të mëdha. Edhe e fundit është se na me këtë praktik jemi me lejen e Zotit xhelaluhu ala më të mbrojtur nga devijimi, më të mbrojtur nga kurthat e shejtanit të mallkuar dhe dashakësve të muslimanëve. E nusë Allah në azotel që t'i vedisoj muslimanët për falin e këti namazi që është namaz madhor që ka begatit të panumërta. E nusë Allah në azotel që Allahu t'ja jep bereqetin këti umetin që shka bu dua pejgamberit në orët e herta të mëngjesit, të bëhen muslimanë suqil
edhe mos të kalojnë ditën apo kohën e bereqetit në xhom apo në gjërat e kota. Zoti ju shpërblyft, ajeti më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.